brëma, zonja e zotrinjve televizion 21 dhe kjo është Klik Plus. Sonte jemi bashkë me zotrinjën 20 me gjitje. Mbrëma, mirëse ti me gjitje knaci. Me mbrëma, po të mirë. Mirë së gjë. Po shihemi mas një kohë, kur po flasim tani me namën të opozitës shqiptare, kur i kemi përcaktuar shumë vijat se nga do të shkoni, që është për të përshëndetur, të flasim për krejt to. Por nga njeri u dyti, BDI-s, kur imi pa dhe për para, te grupi zjarët, e sot për mes LD-s dhe pjesë e koalicionit vlin. Por, nuk mundem pa e nisë për një postim tuajnë që e bët para 3 ore, tash më thotë, këto, dhe e shkoni tek viti 2008. Tanja po, flasim pak për këtë punë. Falim dhe i regjise edhe e postun. Tash në fatë mirësisht e ledzova, si ndodhe, po shi që 3 minuta pas i kini postu. Jo këtu flesni për Mendu Thaçin dhe flesni për Ali Ahmetin njëkohësisht. Pse dhe çka? 2008 ka qenë vit i rëndë, vit i zgjedhjeve të përgjakura. Dhe ka qenë hera e parë që mbrenda BDI-s jam emëruar shef shtabi pa qenë sekretar gjeneral. Se para me, domethënë, me automatizëm ato që ishin sekretar gjeneral, Gzim Ostreni dhe mandej Abilaqim Ademi i ndjeri, domethënë, me automatizëm kanë qenë edhe shefa shtabeve. Domethënë, vetëm 2008-ën, në atë situatë kritike, më dha detyra e shefit shtabit, dhe ne u përgatitëm për zgjedhjen, ndërsa pala tjetër e cila ishte në qeveri, atëhershme, domethënë, që udhëheqte zoti Thaçi, ishtë pregatit për luft. Dhe ato kanë qenë zgjedhjet e përgjakura me viktima, me thyrje të shtabeve, me rakje, me sulme, me shumë pasoja. Dhe mendoj që jo veç unë, po sot se cili kur e ka pa fotografin e koalicionit që pretendon të thyret fronti Europian, është rikthy filmi 2008-ës dhe është ka një pikpytje në vetë vete, një dilemë. A thu edhe atëherë kanë qenë bashkë. Aliu dhe Menduj. Apo si e kanë tek Aliu, do më thonë, apo a e mendojnë se si ndjejnë ato familje që kanë viktimë, ato familje, do më thonë, që kanë pësu. Po edhe nga tabori tjetër, do më thonë, për shak se janë zvarit proceset gjyqësore, di raste që, sidomos nga Çegrani, do më thonë, që po mbajnë burg, do më thonë, janë dënu me burg për mbushje kutive, për keq përdorime gjatë procesit zgjedhor. Do më thonë, i kam bo edhe ne edhe ata, do më thonë, kemi qenë aktor të aty procesi ku kanë dirigju në njëra nën Aliu dhe në nën tjetër Menduj. Dhe sot pa pik turpi, do më thonë, shtërëngojnë duart për koalicionim dhe atë duku quajtur si front Europian me kretë këto pasoja, do më thonë, që kanë lënë të familjarë të shqiptarë, të viktimat shqiptare, të gjitha ato që kanë pësuar nga ky proces. Me gjitha ato është aludim i rëndë, se dhe vetë po thoni, po aludoni dhe po shtroni pikpytje për lidhë shmërime 2008-ës në mes të dy kryetarëve të partive, Asobota, Ali Ahmetin, dhe me do thashi që vazhdojnë tjene në kryetarëve. Pasojat janë evidente, dhe me thonë, viktimat janë të realitet, këto që vuajnë burgun janë realitet, pasojat që i kanë pësu, dhe me thonë, shqiptarët në shumë procese, dhe me thonë, janë realitet, pra nuk po flasë për diçka utopike, apo që dhe mendoj se nuk janë ndje mirë, dhe nuk di se si dhe votën, dhe me thonë, antarësia këto lista, dhe me thonë, me këtë fuzionim dhe me këtë konglomerat. Do flasim edhe për atë, për lista, si të kundërshtarëve të uajnë në frontin evropian të anime, dhe juve që me vlenë. Nisim nga e para. Cilë është dalimi ndërmjet BDI-s dhe vlenit, zoti me gjitje? Kështu, sa i përket vlenit, që në fillim, dhe më thonë, edhe në misionin tuaj, kemi pas qartë rrugën, vizionin, se qëka du në bëjmë. Në tashin në shtu? Pra ne, në momentin e parë, kemi thonë që dhe dalim me kandidat për kryetar shtetit, shqiptar, pa e përcaktu cilin, me argumentin që shqiptarët janë shumica e dytë në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Pra nuk i takojmë pakicave, për i takojmë shumicës dytë, dhe duam të demonstrojmë që shqiptarët kanë potencial intelektual, ekonomik, politik, pra për të garu edhe për kryetar shtetit, me shumë gjasa, dhe më thonë, me situatën politike ku ka 4-5 kandidatë Maqedonës, ku është e përqarë vota Maqedonë,
duke mendu që Bashkimi Demokratik për Integrim dhe imban fjalët, sepse vetë Zoti Ahmeti a tha në një medium që nuk është koha për kryetar shqiptar, që dhe dalim me frontin europian, se frontin europian piknisja ka qenë me listat e përbashkëta me LSDM-n dhe mbështetje të kandidatit për kryetar shteti. Pra të LSDM-s, pra kjo është e para dalimi. Ne, arsyeja jonë për dalë për kandidat ka qenë për t'i faktorizu shqiptare. Nërsa këto u futën në defanziv, pra dhe nuk i qëndruun, dhe më thonë, vizionit apo atë që e kanë proklamu. Me Stevo Pendarovski. Me Stevo Pendarovskin, u tërhoqen nga jo, dhe kandidimi Bujar Osmanit, apo kandidati BDI-s, është për ta përqa votën shqiptare, për ta pamundësu Zotin Taravarit të futet në raundin e 2 zgjedhor, dhe faktori ndërkombëtar, mediat, ato që mirën me analiza politike, mos vinë të konkluzionit që në këtë qëtët ka dy shumica, pra dhe dhe ishte një gardë në mjetë shumicës Macedonë dhe Shqiptare. Kjo është e pare. E dyta, sa i përket listave, e them me shumë, edhe pse nuk i kemi përmbyllë, për listat e vlenit dhe janë me kandidat, pra që nuk janë lënë listat e zeza, nuk janë të përfolë për korupcion, nuk kanë të bëjnë, domethënë, me kriminalitetin, dhe në anën tjetër e ke listën e frontit europian, ku i ke në listat e zeza, njerëz të cilët e pengojnë edhe ligjin që u sodh në parlament, në qeveri i kaloi, por në parlament për restriksione, dhe do më thonë ato që janë në listat e zeza, e pa mundësojnë stilën e këti ligjit, për shkak se nëse stilët ligjit, do ketë pasoja listat e deputetve, do më thonë, nga fronti evropian. Për pak sa nuk i vejta kush në ligjit. Ajo që është evidente, që duhet të elaboroj këtu, pra neve në bashkoj populli, me ne është populli, për shkak se ne kemi edhe shtabet e përbashkët, edhe platformën e përbashkët, edhe listat e përbashkët, edhe tubimet e përbashkët. Dhe në anën tjetër, nëse nuk janë qeveri, nuk janë bashka asë 24 orë. Por edhe kur janë pjesë e qeveris, e shifni Zoti Ahmeti një ditë delë e vonë marveshen me Zejdin. Për nesër, apo pas nesër, duhet të bënë marveshen me Mendu Thashin, po duhet të kamufloje me Arianitin dhe Zejdin për zdytje së tjela ty. Dhe të shifni një moment tjetër kur të promovoj koalicionin me Zjadin Selën, apo në mëngjes i këndojnë UÇK-s me Ilir Shaqiri, në mbrëmje shkojnë të Dudushi, pastajt e tjetra. Dhe ajo që është më esenciale, që duhet të se, Ali Ahmeti pra e ka dorëzu luftën në kampin shqiptar. Sepse aj, edhe në debatet, edhe në Nistenjish, edhe të ju, edhe në debatet tjera, ka thonë që nuk ullëm me horat, të ashtë imbledhë horat. E dyta, dhe më thonë, vazhdimisht ka bo apel, do më thonë, që të bashkohen opozita shqiptare, që të formohen dy kampe politike shqiptare, që të fitojnë shqiptaret, mësë digjet vota shqiptare, dhe në momentin kërë bashku opozita shqiptare, aj del prej kampit komptar, dhe del në konceptin qytetar. Ne nuk kemë, është legjitime... Që ka nëmë kopta një konceptin qytetar të Kalja Meri? është legjitime, pra aj po mundohet humbjen në terenin shqiptar, apo në kampin shqiptar, të ambullon me votat e minoriteteve, me votat, dhe më thonë, e disa fraksioneve dhe partive më të vogla. Pra thjesht, pra, edhe pse ka bëhë thirje për dy kampe shqiptare, momentin që u formohen dy kampe shqiptare, a i largohet në kampin, në politikën qytetare, konceptin qytetar, që është legjitime për cilin do tjetër. Por, mendoj që nuk i ka hije Ali Ahmetit konceptit qytetar. Edhe komandanti UÇK-s, edhe vlerat e UÇK-s, edhe uniformën e UÇK-s, edhe të nesër më në bësh koncept qytetar, të bësh agendën e gjelbërt, ose doj agend tjetër. Pra, mund vjen ajo, kur në kryet e budist vjen një figure rej, me mentalitet të ri, me bëtkuptime të reja, mund qëkon edhe konceptit qytetar. Por, BDI-ja me komandantin e UÇK-s, edhe del të konceptit qytetar, mendoj që popullit din të lezonat, kjo të do në thot që edhe vete ka kuptu që e ka humb luftën në terenin shqiptar dhe po mundohet të kamuflon me votat e minoritetet. Matematik, e thate dhe vetë, legjitime, por në aspektin e konceptit, po. Është legjitime, është e lejume, po do i kishë hije që mund këtë të bëndë kushdo tjetër. Përveç Ali Ahmetit. E kuptoj, e kuptoj. Ose nëse bën këtë, atërë duhet të mbyllat kapitullin tjetër.
ose ki kontradikta tjera. Shemull, sot bën marveshje, ta? Me Mendu Thaçin, i cili është në listën e zez për shkak se ka pengu marveshjen e Ohrit, dhe në anën tjetër e ki Ali Ahmeti që e ka kriju marveshjen e Ohrit. Kontradikta. Çka rezulton kjo koalicion, domethënë, është pro apo kontra kundër marveshjes së Ohrit? Mos të fidu, domethënë, në dallime të tjera konceptuale që i kanë brenda këtij koalicioni. Dhe thjesht pra duke mundu të ik humbjes nominale me numra, ai po fut në lista gjithçka, po nuk di çka do i mbetet BDI-s. Dhe nesër me 9 maj. Koncepti Me 9 maj, kur të formohet qeveri tjetër, a e din se gjysa e këtyre deputetve, të cilët po afal këto vende, nuk diket në koalicionin e ti. Sepse ato nuk qëndrojnë në opozitë, ato janë me qeverin, me pushtetin. Me pushtetin, tonë kumë. Po thoni që BDI-ja pa deputet dhe këta do të largohen nëse bëhen, por a du të me kuptuju që asë një herë se keni mendu këthimin BDI? Në asë një reform? Du vetëm edhe këtë të ashtoj se pse janë nervos dhe pse kanë hynë defanziv, pse kanë humbë, du më thonë, orientimin. Sepse 10 vitet e fundit, qytetari shqiptar në Maqedoni voton për ndryshime, voton për opozitën. Du më thonë, këtë flasin numrat në Komisionin Shtetëror Zgjedhor. Në 2016 ka pas 130.000 vota opozita shqiptare, 85.000 vota ka pas BDI-ja, ku edhe kom qenë pjesë e asaj BDI-je. 2020, po ashtu, do më thonë, opozita ka pas më shumë vota. Por jo bashkua. Defekti ka qenë atë, do më thonë, që opozita nuk është bashku. Dhe me atë që nuk është bashku, nuk ka hi në rangun e vëmarole, së dëmës dhe BDI-s, të cilat marim votat e veta dhe votat e djegora. Për shak sistemi të dauntit. Do më thonë që i favorizon dhe fuqizon partit e mdoja. Dhe opozita në vend se të bashkohet dhe të bëhet e madhe, dhe të merë votat e veta dhe votat që do të digjen, në këtë rast, do më thonë nuk e ka materializu këtë punë, dhe ja ka mundësu, do më thonë ja ka falë qeverisën BDI-së. Dhe kësa e radhe, opozita është me bashkua së asë njerë më parë, kjo nuk ka ndodhë prej viteve 90-a dheri më sot, që 5 parti politike shqiptare të bashkohen në opozitë, në një platformë, në një program, në një qëllim, dhe me automatizëm është ngritë, dhe më tonë, në atë Superligat, që i thotë Lutja Ahmeti, dhe tash opozita shqiptare dhe merë votat e veta, po dhe merë edhe votat që dhe digjen nga Levica, dhe digjen nga Maksimi, dhe digjen nga tjera. Dhe kjo, dhe më tonë, e tash është barazu, dhe më tonë, lujnë në njëtën në rangë, dhe kjo të regonë, dhe më tonë, se opozita e ka kuptu porosin e votusit shqiptare. Edhe sistemik. Shuplakën edhe e ka analizu mirë sistemin zgjedhor, edhe kjo i ka po mirë. Pra ndaj e ka kuptu porosin që vetëm të bashkuar mund t'jen faktori rëndësishëm, mund t'jen fitimtar dhe mund t'jen, dhe më thonë, determinus të politikave në Maqedoni. Sa i përket këthimit tim, dhe më thonë, është një spin që lëshohet nga Zoti Ahmeti, grupi të tjerët, për zdirë për cënë herë, dhe më thonë, e thëmë publikisht, dhe ato që mënjojnë e din që i qëndroj fjallës, për mu, dhe më thonë, kapitullin e Bashkimit Demokratik për Integrim është i mbillur një herë për gjithmonë. Jam mundu 10 vite të bëj betejën brenda. Jam mundu edhe me ide kreative, dhe më thonë, duke ofru fraksion, duke ofru, dhe më thonë, metodat ndryshme, duke ofru, dhe më thonë, që debatin, luftën të bëjmë brenda, të respektohet me ndymi ndryshe, dhe u përjashtun. Momentin që jam përjashtu, është mbillur kapitull, dhe më para dë ndodhë antarësia e sinqerit e BDI-s derën dhe ketë, dhe më thonë, televizja demokratike, se sa i zetit të këthejet në BDI. Në BDI. Sepse edhe kjo i dhe më BDI-s, përshak se në kaluarën, dhe më thonë, ata që kanë qenë të pak nashër, nuk kanë pas derë, nuk kanë pas solucion, nuk kanë pas alternativë se ku shkonë. Aj që ka qenë BDI, dhe më thonë, nëse ka qenë i pak nashër, ose është pasivizu, ose me pa dëshirë, ka dalë, ka votu, sepse s'ka pas alternativë tjetër. Sot, antarësia, e cila e shef këtë BDI të tjetërsume, larkë idealeve, larkë programit, larkë zotimeve, edhe BDI-në e vërtet, frimën e BDI-së e vërtet e shef televizja demokratike, gjdo ditë e më tepër, dhe më thonë, po i bashkan gjitën radhëve të televizjes demokratike, po i bashkan gjitën opozitës shqiptare, dhe kjo është ajo, dhe më thonë, që është realitet i ri në politikën shqiptare. Në politikën shqiptare këtu. Kjo realitet i ri pritë të matët me raundin e partë të zgjedhjeve, ku kemi, si që fatë juve, dhe jemi dëshmitarë të gjithë, që kemi dy kandidatë shqiptarë, Zotrin Arben Taravari dhe Zotrin Bujar Osmani.
Tani këtu me këta dy kandidatë dhe në këtë situatë ku përveç juve thonë edhe shumë të tjerë që vota shqiptare pastaj ka do të shërbej vetëm për të matë polet e kundërta pushtete me opozitën apo dy krahet politike shqiptare që garojnë në këto zgjedhje se kush sa peshon. Po të flasim për kandidatët. Da. Kur ishim herën e fundit vetëm për kandidatën e përmendët, por tani më e kemi zotin Tarabari, cili u ka bashkangjit si do të rrjedh e tëra në gjyq, shpresoj vetëm që të kemi rezultate të mira dhe që të gjithë të pranojnë rezultatin se si vendos për Aliancën për Shqiptarët. Po tani. E para, dhe më thonë, zoti Osmani, dhe më thonë, nuk ka marrë pjesë asnjëherë në zgjedhje. Zoti Osmani se herë, dhe më thonë, ka shfrytzu kontributin, punën e të tjerën. Dhe më thonë, ka ditë pra të afrohet të kakmeti, edhe kur ka qenë zi të bën bartë, dhe më thonë, t'ja bën rafsh për gjithë shka, ka ditë të shetë vetën aty dhe ka lëvis prej resori në resor. Po jo me vota që i ka fituaj. Dhe më thonë, vazhdimisht dhe më thonë, me votat e tjerëve, kjo vetëm duke qenë afër Ahmetit, dhe më thonë, ka lëvis prej shëndetësi në ministeri jashtëm, eurointegrime e tjera, dhe është herë e parë që ka dalë pra në garë për të matë. Dhe në krasim me Zotin Tarabari, i cili dyherë prej në opozit, pra ka fitu në gostivar Bashkimin Demokratik për integrim bindshëm, edhe e ka vendosë kësaj radhe tjetë herë e tretë dhe vërtet, dhe më tonë, ta fiton edhe më bindshëm. Para, e dyta, Zotin Osmani, dhe më tonë, është në gjykatën prokurorin speciale, që u formun nga ndërkomtarët, dhe më tonë, ka pas lëndën pacient. Dhe logikshëm, dhe më thonë, nuk mund promovon vetink në që dhe bëm në politikë, sepse duhet të fillon nga vetvetja, sepse nuk ka qenë në gjykatat e Maqedonisë. Ka qenë prokuroria speciale e formuar nga ndërkombëtarët, dhe pikërisht aty ka dalë me lëndën pacient, të cilën mandem në përmjet politikës, dhe në përmjet shkatrimit të prokurori speciale, dhe prandej një pej arsijeve, edhe Katica Janeva u fut edhe në burg edhe në listën e zezë amerikane, për shkak se nuk i procesoj këto lëndë deri në fund, dhe është logjikshëm që pra doktori dhe fiton pacientin kësaj radhe. Kur flasim për vota, ju thoni çfarë, ndërmjet të dy kandidatëve? Do fiton bindshëm Arben Tarabari. Në numra, flasim në numra. Tash, e varet për ma shumë faktoreve, dhe më thonë varet për daljes sa dhe jetë, sepse ka pas dikun 250.000 vota aktive shqiptare. Ka pas. Mi po e kemi, ka pas, për shkak se këto tre vite ka migrim alarmant të sidomos të trive, dhe me siguri kjo 250.000 që ka ra dikun afer 200.000 vota shqiptare, dhe unë duke shadon edhe numër sante, mirë po me këtë që ka ndalë në konceptin qytetar, me këtë që dun të kamuflojnë humbje në përmjet votë të minoriteteve dhe të fraksioneve, kjo dhe më thonë pak e ka tërblu, po edhe me këto prapë dhe më thonë Zotit Tarabari dhe jetë fitus i bindshëm në zgjedhjet presidenciale me 24 prill. Sa këtë keni se që në pjesën në partë të zgjedhjet presidenciale du të ketë efekten e vetë, gjitha koalicionën që në bodin tanë, që shumë për nesh harrojmë se që dhe do. Dhe besoj që në qytetari din të vlerëson, që Zotit Tarabari ka dollë për t'i faktorizu shqiptarët, për demonstru që shqiptarët janë shumice e dytë, dhe Bujar Osmani ka dollë vetë për qa votën shqiptarë, sepse ideja e BDI-së ka qenë për t'a përkra Zotin Pendarovski. Pendarovski, kuptoj. Dhe me këto politika, të grupit dhe të Osmanit, që udhëhiqet Ahmeti, ka ardhë në situatë pra të kryon armiqësi me gjithë. Pa armiqësi me ne, armiqësi me Vëmëro, armiqësi kone fundit edhe me LSDM-n, armitësi edhe me ndërkomtarë, sepse po imbushin listat e zeza, armitësi me mediumet, armitësi dhe me thonë me popullin, me elektoratin, dhe këtë këto janë faktorë që më bëjnë pra, më s'kem asë një dilemë dhe me thonë që fitoria Tarabarit dhe jetë shumë e bindshme. Në këtë kombinim aktual të dy juve, si kur vlenë dhe andej koalicionit tjetër, qka nëse Bujari del me pak vota, se sa zotri Arben Tarabari, zotri o Arbeni, ose qka nëse Arbeni del me ma pak vota si sa Bujari? Bujari do del me ma pak vota. Për qka atene? Qka paracet kjo për opozitën e bashkuar? Për vazhdem fushatën dhe
fitoria e Vlenit duhet edhe më e thellë më 8 maj. Tani, apo flasim edhe për një raund të dytë zgjedhor, sepse edhe juve dhe gjithë ata që përcjellin politikën, juve dhatë edhe një arsye më shumë, sepse kemi më pak numër të njerëzve, sepse kanë dalë jashtë, emigrimi ka bërë vetëm për një jetë më të mirë. Në rrethin e dytë zgjedhor, e shohim apo nuk e shohim zotrin Tarabaj? Nëse nuk e shohim, ku shkojnë votat tuaja, sa është legjitime? Të ishim përmbajt fjalëve, do të thonë, që i kanë deklaruar. E kuptoj. Ahmeti edhe të tjerët. Po. Edhe ta kishin mbështet ato pendarosën, ashtu siç, do të thonë, e kishin në plan. E kishin idenë edhe promovuan frontin evropian. Po. Zoti Tarabari, do të thonë, 100% ishte në raundin e dytë. Po. Këto kanë dalë, do të thonë, për ta përçuar votën shqiptare, për ta pamundsuar. Po mendoj që shqiptarët e kanë lexuar këtë lojë të BDI-s dhe të Frontit Evropian dhe mendoj që kjo dihet vendimtare që votat të shkojnë në mënyrë absolute të zotit Tarabari, që ai të jetë në raundin e dytë zgjedhor, që do i faktorizon shqiptarët para ndërkombëtarëve, para bashkëqytetarëve tonë dhe do jetë një garë, domethënë, maqedonë-shqiptare. Maqedonë-shqiptare. Hajr, presim shumë që të shohim këto përgjithësi parlamentare, ju lutem na shumë hapni në vështrim se si po duket puna e kryeministit Talat Xhaferi. Talat Xhaferi, më thon, ka qenë, nëse zgavoj, 6 apo 7 mandate deputet. Okay. Dhe unë e kum thon që për krye parlamentar është njëri i qëllum në vendin e qëllum, me gjithë ato anomali më vonë, do më thon, ku u fut në këto politika ditore, sigur për antarin e KSHZ-s, po në përgjithësi, do më thon, ka pas një vlerësim dhe ka qenë një arritur. Mirë po, zoti Xhaferi nuk e një ekzekutivin, dhe nëse e vlerësojmë, dhe më thonë, suksesin me sa shëtitët prej një qytetin në një qytet tjetër, dhe më thonë, atër mund të temi që e sukses shumë. Se në momentem gjanë, si kura e nusja në rej, kur duhet të qëjmë të familjarët për spari, dhe më thonë, për ndryshe, ne edhe në fillim kemi thonë që këtu o shkel marvesha, nuk ka qenë marvesha për kryeministër teknik, kryeministër pa kompetenca, i cili nuk mund të regulon asë një qështje matë vogël, qështje në pasaportave, dhe më thonë, dhe letër njoftimeve, dhe më thonë, për shqiptarët. Nuk mund të regulon asë një problem matë vogël, dhe më thonë, se qështja e drejta kushtetuse në zonzëve shqiptarë në qashë, në jabëlqishtë. Dhe më thonë, thjesht është një simbolikë, të cilën nuk po e luan, e ka një PR të lodhur, do më thonë që e ka imponu grubi Osmani, me shëtitjet, apo momente kur haron që është kryeministër dhe sillet si inspektor aty ndaj administratës, e cila mbijeton me atë rrogën 300 euro, 400 euro, edhe don të paraqet si fajtor, do më thonë, administratorin, pëse qytetarët, do më thonë, presin për pasaportët apo për lejet e identifikimit. Shkurt e shqip, do më thonë, nuk e një ekzekutivin, dhe mendoj që shqiptarët janë gobë dhe nuk janë për simbolik, janë për qeverisje, dëvërtet qeverisje që dhe ndjenë qytetari shqiptarë, dhe ndjenë arsimi shqipë, dhe ndjenë shëndetësia shqiptare, dhe ndjenë, do më thonë, biznesi shqiptarë, thjesht pra nuk në gjendje pra t'i ule ministrat edhe ta duke pas edhe ministrin e financa, edhe kryeministrin, edhe ministrin e arsimit, dhe për ta bisedu në një mbledhje qeveris metodologjin për finansimin e arsimit. Nëse ministrat tjerë dhe Pala Macedonia nga ka diskriminu në të kaluarën, pse duhet ministrat tonë, dhe më thonë, ta legitimojnë, ta legalizojnë diskriminimin, dhe më thonë, e arsimit Shqip në Macedoni? Pse duhet, sepse ati duhet në rrët veç metodologjia, nuk në rrët asë parlament. Pra duhet të ule ministri financa, ministri i arsimit, dhe të shojnë se kam vendosë kritere të pa nevojshme vetëm për ta diskriminu arsimin Shqip. Ose të ule në shëndetësi. Pse duke pas ministrin e shëndetësis, drejtorin e fondit shëndetësis, të finansohet në basë pacientit, dhe më thonë 4.000 denar në Tetovë dhe 12.000 denar në Shqip. Ose pse duhet, dhe më thonë, duke pas gjysmën e ministrave shqiptarë, kryeministrin shqiptarë, 80% resoreve ekonomik shqiptarë, prapë 1 miliard euro të investimeve të uja të orientohen në Maqedoninë Lindore dhe në Shkupë, ku bruto prodhimi kombëtar është dyfish më i madh se sa në Maqedoninë Perëndimore dhe atje ku jetojnë dhe veprojnë shqiptarët. Pra shqiptarët më nuk janë të hetur, dhe më thonë, vetëm për simbolik, po duhen këtë qeverisje të ndjenjë.
ose pse duhet shembull zona ekonomike në Vizbek, e cila është bërë me djersën e bizneset shqiptar, kanë pagu shtrenjtë ato, kanë pagu tatime, bëjnë punësime, dhe më thonë, nuk kanë dje asë lëmosh, asë një ndihmë më të vogël nga qeveria, me 80% resorëve ekonomik shqiptar, rruga është në gjendje kaotike, sepse kanë filluat 2 km në blacë dhe kanë betë ato 2 km, dhe më thonë, nuk marrin subvencionin nga shtetit si që marrin zonat ekonomike tjera, nuk marrin dhe lecim, dhe më thonë, vetëm plus kjo qeverisje, me devime që i ka bo, dhe më thonë, i ka bo zonë të kazinove. Ka 10 kazino, ka vrasje, ka plagosje, ka incidente. Pra, mos flas, dhe më thonë, ato më veç e po bëjnë dëm, po e devjojnë, dhe më thonë, të të vjenë turp nesër, të thujsh dikuj që shkojtë e zona ekonomike në Vizbek, në vese tjetë krenaria, dhe më thonë, e shqiptarve të shkupit. Isë ka bë dhe biznesit shumë, të mdha në atë zonë për jashta kumore. Me djersën e vetë. Po, absolutisht. Dhe me domen e qeverisë. Po, e kuptoj atë që e bëni ju. Wow, sa temat mi keni hapë, sa që... Kuptoj një është qështja se qa do bëni edhe juve, për dalim nga jo se qa është bëdim tash. Po, për të arritur këtë që thoni juve, do të me vota dhe me deputet të jeni para BDI-s, apo gaboja ju, që për qeverisë vanin. Pritni që të fitoni dhe të qeverisë një vanin. Si fitus, apo jo dhe si fitus, parimi fitusit me fitusin, për juve, qëfar para qeta jo? Sepse në fund do vime dhe atë, kër vjen 8 maj, 9 maj, do vime atë, ne kemë fituzje dhe që do bëjmë. E para, dhe më thonë, i rikthejmë asaj. Ok. Ka qenë kërkes e Zotit Ahmeti. Po? Për punën e horave. Ka qenë kërkes e ti për dy taboret. E kuptoj. Dhe ne e respektuam këtë kërkes. U bashkum si opozitë shqiptare. Dhe aty ishin të bashkum si pozitë shqiptare. Dhe kure ponket që po e humbin terenin të shqiptarët, ka ndalë në konceptin qytetarë. Po edhe për kundër kësaj, unë prapë thëmë, ne pretendojmë, sepse populli e ka fjallin e fundit, e ka ledzu këtë politik të BDI-s dhe ato që janë me BDI-n, dhe prapë ne dhejmë e fitimtarë. Dhe qëllimi jonë, nuk është vetëm të ndrojmë ato dhe dhvim ne. Qëllimi jonë është të ndrojmë qasin e qeverisi. Dhe më thonë, edhe me më pak pushtet, mund bëhet shumë ma tepër për qytetarën shqiptarë. Dhe më thonë, ti, këtë që e kemë edhe Ministrin e Arsimit edhe Ministrin e Financave, kur se ndryshan në qasë. Kur 7 orë nga 8 orë i hargjojnë në kazino. Si ta zhvillojnë biznesin e kazinove. Dhe më thonë, një orë imbetet ato për qështjen shqiptare. Nuk kanë kohë të të mirën, dhe më thonë, me finansimin e shëndecis shqiptareve në Tetovë, Gostivarë, në vendbanime shqiptare. Nuk kanë kohë për të mirën me metodologjin e kështu me rarë. Pra, ne pretendojmë, dhe më thonë, që dhe ndryshem këtë qasje. E para në programin tonë dhe kërkojmë si pjesë e qeverisë në 4 vitet e arshme të ndohën dykun 10 miliardi euro për komunat shqiptare. Për shqiptarët ku janë shumicë dhe aty ku janë pakicë. Që njëherë për gjithmonë të mbyllim çështjet elementareve të shqiptareve. Ne ende kemi komunat tona me kushte, dhe më thonë, të pazgjullera, të ujësirësit, të kanalizimit, të kredat tonë. Dhe si do flasim ne për vlera europiane, apo për front europiane, ku nuk i kemi mbyllë çështjet elementare të qytetarëve tonë. Sepsa të qytetarë nuk ikën vetëm për çështjen e rrogave, ato po ikën edhe për çështje standardi, edhe për çështjen e arsimit, kualitetin e arsimit, edhe për çështje tjera. Ne ide tjetër, dhe më thonë, që e kemi, është se shqiptarët në kohën e monizmit kanë qenë jashtë ekonomisë së shtetit. Shqiptarët në Maqedoni kanë qenë si popull privat. Dhe më thonë, kanë pagu tatine, po janë punësu vetëm aty ku s'ka dash Maqedonit punësohet, te Hekurana, te higjena komunale, mbit pazar, e kështu me radhë, arsimtar e hoqë ku s'ka mund tjetë ma... Po vendet tjera shqiptarët nuk kanë qenë të punësuar. Dhe ne kemi qenë jashtë sistemit ekonomik dheri vite 90-a. Fatkecisht, në 94 ka ndodhë privatizimi i ndërmarjeve publike. Ku shqiptarët? Dhe ku shqiptarët nuk u zgjodh një model që të përfitojnë edhe shqiptarët nga i model, po u zgjodh me që aksionet të ndohen vetëm për punëtorët dhe mandej drejtorat e këtyre ndërmarjeve. Jo me përjashtime, pa përjashtime, çdo drejtor është bo pronari i ndërmarjes. Dhe aty u krijuan oligarkët e kësaj shoqërie, të cilët janë 100% Maqedon. Dhe asë një shqiptar. Dhe ne sot kemi, dhe më thonë, një qështje. Një për pretendimeve tona është ta luftem korupcioni. Ku pëndodhë korupcioni?
Korrupsioni po nuk ndodh në ministri, nuk ndodh në parlament. Korrupsioni ndodh kryesisht te ndërmarrjet publike. Do të thonë siç është manastiri kjo për energjetikës, ndërmarrja publike për rrugët, postat e maçenisë, do të thonë ndërmarrjet publike dhe shtetërore edhe pse kanë monopol ekonomik shtetëror, prapë janë para bankrotit sepse ka korrupsion të madh, ka menaxhment të keq, ka mbipunësim. Dhe ideja, do më thonë, është që me që ne kemi qenë jashtë privatizimit 94-ën, ne duam të ofrojmë një model që këto ndërmarje publike dhe shtetërore, që janë para bankrotit, do më thonë 29% atyre të shëndrohen në aksione dhe të shpërndahen te qytetarët, në një vlerë diku 10.000 euro për një qytetar, nëse ka familje 5 anëtar, 7 anëtar do merr 70.000 euro. Dhe 51% me partneritet publiko-privat të vind investime strategjike, sepse nuk ka teori pra posta e maçonis që ka një infrastruktur solide të shkëlqyshme edhe tjetë para bankrotit më sketë roga për punëtorët. Pra vetëm me qirami edhe ato, dhe më thonë ato objekte, ato do kënë rogat para do. Profitabil. Dhe posta e maçonis e cila është shtetërore është para bankrotit dhe nëse nuk janë subvencionet e qeverisë nuk kanë roga, po protestojnë këto ditë. Dhe të njëjtën kohë, domethënë kemi postat private që punojnë nëpër garazhe, bëjnë biznese milionësh. Pra këtu dikush është nuk ka rroj biznes, po ka rroj domethënë politika të shtetit, politika qeveritare. Dhe ne duam edhe të forcojmë këtë ndërmarrje publike dhe shtetërore, edhe qytetarët të përvetësojnë domethënë nga ato aksione, edhe qytetarët shqiptar, që mos jenë të zvoglohet numri i rasteve sociale, të kenë mundësi po startup biznese, që të ketë domethënë një edhe të ketë mundësi edhe diaspora shqiptare dhe diaspora në përgjithësi pra të kyçet këto me investime konkrete që të ketë edhe një arsye për të marrë me vendlindjen. Ajo këto të vendlindjes të ikin domethënë në diaspor. Pra edhe në njëjtën kohë është një mekanizëm për ta luftuar sepse besoj që mbi 70% e korrupsionit zhvillohet tek këto ndërmarrje publike dhe shtetërore dhe me kyçin e qytetarëve dhe investitorëve të huaj mendoj që eliminohet një prej pikave më dobta apo më të mundshme të korrupsionit. Kur flasim për këto tema që hapet, është e pamundshme mos më pyet që çfarë është puna me ndërtimet pa leje atë në Çajër. Zoti Mexhiti, kur po flasim për këtë ndërmarrje, kuptoni kur po flasim për këtë ndërmarrje, më po flisim për korrupsionin. Tani kemi e po e shohim në media online, kështu një avalanche si e thonë frangjisht. Për të kuptuar se çka din çka ka ndërmend ndërmarrjen. Aliu dhe Artani, kanë do portale, tash mos i përmendi këtu, paralajmërojnë një ditë dy për para. Shembull, një natë për para del që nesër do vepron prokuroria në Çajir, edhe nesër më najon dohet, për shkak se atë Islamabazin, që kanë nusi krye prokuror, dhe më thonë në mënirë klandestine, që reagoj edhe ambasada amerikane, pra e kanë vegël për presion. E në thamë, e para, du para opinionit, pra ta elaboroj edhe një herë, se ku më elaboroj disa herë. Pra, në Maqedoni ka dikun mbi 500.000 objekte ilegale. Për atë edhe jenë pru disa ligje për legalizim. Po, dhe kur them 500.000 objekte, herë 4, kanë 4 antarët familje, dhe delë se gjdo familje ka ose ndoj balkon, ose ndoj garaj, ose në shtëpi, dhe më thonë, kushtimisht, nuk thëmë gjithë, po, ose prontë të vetën të palegalizumë. Pra këtu problemi ka qenë të ligji, të implementimi i ligji, dhe më thonë dhe duhet këtë një ligj që dhe jetë ma funksional dhe ma dialetëson qytetarët dhe jo ta detyron të bën, sepse fundit ai taksat i pagun më njët njët, nësë është ndërtes pagun nëmbi 110 euro dhe më thonë taksën e ndërtime. Po, kur kanë ka që dëshirë dhe më thonë të futën në këtë lëmi, atër që sonte, po e thëmë dhe më thonë edhe kandidati për president Bojar Osmani, shtëpin e ka të ndërtume në mënyrë të egrë, dhe unë si kretar komune dhe më thonë e akum legalizu ati si edhe gjithë qytetarë edhe shumë qytetarëve tjerë. Dhe në vesën pagu... Se ka ma ilegale. Dhe, jo se ka ilegale, por nuk ka pagu taksa komunale 110 euro, po ka pagu 1 euro. Po, dhe më thonë, vetaj ka ndërtu shpite e egrë. Artani dhe vlozër të Artani, dhe më thonë, ka ndërtu shtes të banesave, dhe më thonë, në Çajir, dhe më thonë, 2-3 vlozëni, dhe më thonë, të pëthuj se gjysmën e ndërtesës, dhe më thonë, e kanë në mënyrë të egrë. Gjysmën e ndërtesës e kanë vetën? Të egrë, po. Edhe, dhe më thonë, edhe ato, dhe më thonë, janë legalizu, me që janë legalizu, dhe më thonë, kanë qenë ndërtime të egrë. Dhe nëse dungë shumë kështë të asë, pra nga, këtë e shohë vetëm një loj, dhe më thonë, të keqë fërdërimit të Islamabazit, të pushtetit, për të frigu opozitën, për të frigu Vlenin,
Unë që e porosi edhe sonde këtu, dhe më thonë, nuk e frigojnë opozitën, po e motivojnë edhe ma fuqishëm, dhe më thonë, të balafaqohemi me ta në proces zgjedhor, në fushat zgjedhore, edhe do flasim haptazi, dhe më thonë, për gjitha. Ju s'keni ndërtim pale e ku gjuhë? Jo. Asë familjes në shansë, tani do vindë kjo, që ta t'ju kam, me që kam, këtu t'ju pysh më njerë. Tek zona një, ndërruar zoti me gjitje, presim shumë që t'jeni juve, si që kemi diskutuar në fundet si Bartës, dhe në anën tjetër, edhe pse ende nuk janë definitive, do kemi zotrim Blerim Bexheti. Dy eksponente dikur shumë të grupit të zjarët, të cilët e dini edhe juve dhona. Por, para se të zyrtarizohet, madje, zoti Bexheti tha që pret që ju të bëni gati urimin për 9 maj, ishte javën e kaluar të kune këtu, s'dija kini papo jo, për fitoren e VDI-s. Tani ju që thoni? Kështë. Nuk di se nuk jam përcaktuar ende, do më thonë, nuk jam vendimtare lista, po prejudikojmë, do më thonë. E para, kjo ka pas një piknisje, do më thonë, e paknacis, mërënda BDI-s, ku e kemi fillu bashkë, edhe me zotin Blerim Bexheti, edhe me Musa Xhaferin, edhe me tjerë, të cilët sot janë kryesisht, do më thonë, mërënda LD-s. Dhe paknacia ka qenë përshkak se nuk kanë funksionu organet partijake. Përshkak se bashkarisht me ato kemi realizu revizion për herë të parë të programit të Bashkimit Demokratik për Integrim. Me cilët i kemi fitu... Nga e premtuara në të realizuar, në bajma. Me cilët i kemi fitu zgjedhjet, dhe bashkarisht këtu kemi dalë, kemi elaboru, që jemi habit edhe ne për skeç, do më thonë që aty 98% të zotimeve, premtimeve të BDI-s janë haru. Bashkarisht kemi konkludu se e keqe, e kësoj qeverishe, e kësoj këti tjetërsimi, mos funksionimi të kapjes e BDI-s, zhvatjes e BDI-s, ka pas e emër dhe mbi emër, Artan Grubi. Dhe me që Artan Grubi mbet zëvën s'kri minister, dhe zoti Akmeti edhe publikisht e tha që letë kalët BDI-a, ta po nuk heqi dorë nga Artani, edhe mbajti këtë. Atërë nuk ka pas asë një argument për të këthi ati. Për të përkull, apo përull, do më thonë, para Artanit dhe para ati. Është opinioni, le ta vlerëson, do më thonë se atë që kemi folë, kush i përmbat asaj, do më thonë, që kemi folë, kush për çka e ka pas, do më thonë, e ka pas me qëllim pasër, apo për të rikëthi, për të repozicionu në BDI, apo thjesht, do më thonë, nuk është pajtu ma të politikat që kanë deviju nga programin, nga idealet, dhe kemi ardheri në këtë pikë, pra që të ndahemi. Argument tjetër të cilin prap listat nuk jenë përmbyllë. Po në basë asaj që përflitet, dhe kam edhe burimi, si që ato kanë të unë edhe unë kam të ato, pra deri tash asë një minister nuk dhe jetë... A, të e thonë kesh? Asë një minister nuk dhe jetë në listat për... Të BDI-s për... Të BDI-s. E tash. Kjo është argumenti maj fuqishëm që unë këm pas të drejtë. Okej. Po të ishin ato ministrat të sukseshëm, apo më të sukseshmit në historinë e qeverisës e BDI-s, sot, pa amendje, zoti Akmeti është dashtë t'i vënon, jo në lista për deputet, po Bartës të listave. Në zona-zona. Në zona-zona. Pra edhe zoti Akmeti është i vetëdijshëm që këto s'ja do Miletin, këto s'kan punu për Miletin, këto s'kan realizu programin, këto janë nuk i voton kush, edhe do në të bënë prap të njëtën këshu ti katapulton, ti më shef ato, ti fut nërë skutache s'kur duhet të mledhen votat. Ishë ministra. Po, të tjere të vrapojnë, dhe më thonë, ti mledhen votat, të fitojnë eventualisht, nëse mundën, dhe mandej, kur të kryet procesit zgjedhor, atërë i thotë falimderit të tynë, ta shune e kam ekipin për ekzekutiv. Po nuk i do në popële, nuk o më rëndësi. Mund tjetë mashtrimi i radhës, dhe më thonë, nga Akmeti, ndaj votusit dhe qytetarit shqiptarë. Ndryshe nuk mund të ledzoj. Po me vetë faktin që nuk e nëzirë asë një minister në listë, nuk duhet, kjo është mendoj ajo që javnon vullën, që unë këmë qenë drejtë, jo zotë i Akmeti. Urimin për fitoret BDI-s, që ju tha zotë i Bexheti? Ta presimin 8 majnë,
të shohim rezultatin. Të shohim se kush kush duhet t'ja uron ti. Garën si garë në zonën e parë zgjedhore. Zoti Mexhiti na thot se shef qysh. Më intereson shumë të di për jush. Në zonën e parë zgjedhore, qysh ishin në garën ku ju vinjohen krejt dhe Zoti Mexhiti në njohen krejt. Tani kjo garë, kur dikur ishi çok. Ma dje kene dhe Zoti Bekim Neziri në anën tjetër që është në Blerim Mexhitin. Pra ndaj dhe pjepësi, qysh na e përshkruni ju mu, po qysh na e përshkruni ju këtë garë? Zona një nuk të dalon prej zonave tjera, pra dojet një garë e koncept. Për garë, për thëmë. Jo, dhe më thonë nuk të dalon, për shak se dojet garë konceptesh. Dhe më thonë, e para, dhe më thonë, koncepti komtar është këtu, ndësa koncepti qytetar është ande. Prej, dhe më thonë, këtë 2-3 ditë, dhe më thonë, atë e më koncept qytetar. Po, që shpjeguat ma herë shka ku i vota dhe... Dhe dhe më thonë, po prap, ajo që dhe të rëndësishme, dhe më thonë, në ditën e zgjedhjeve, qytetari shqiptar, do ketë alternativë. Ti voton këta qeveritarët, nëse është i kënaqur, dhe nëse nuk është i kënaqur, nuk i digjet vota, po do voton Vleni, se ja Vlen. Dhe Vleni do jetë fitues gjithandej, dhe u mendoj që ato sërish e kanë derën qelë, edhe si humbës, dhe më thonë, dhe bashkëbisedojnë, dhe i trajtoj si shokë. Interesant kjo. Po nga zona ne tek zona 2, po përflitë tek BD-ja që mund t'jetë zotëri Stadla Durako, ende nuk është definitive, po kundërkojt, themun, sepse edhe tek ju vas ju si kini nëzirë zotëri Gashe, tha nëse, e ka latë hapër kërru t'aku më hirën e fundit bashkë, e latë hapër që nëse është nevoja të tërhiqet nga kjo lizjedore, nëse vendosin kështu të gjithë bashkë. O, mendoj që t'i presim mbyllën listat, edhe po më parim në më thonë dhe ketë garë në dërmjet dy konceptave. BD-i si ka skadua fati, bashkë me këto cilët po imbletë, dhe është koncepti që ofronë ndryshimin, që ofronë dhe më thonë avancimin, që ofronë rinin, generatat e reja, t'i api mundësi pra, për që dhe ato të dëshmojnë dhe demonstrojnë vetën, dhe më thonë javlenë. Tani, kur po flasim për këte që ju e kinë, endë nuk e dinë së është slogani ju i mirë fili për këto zgjedhje, apo jo do t'jetë për prezidenciale, apo edhe për parlamentare, do vije koha, po BD-ja doli me atë slogan, jo Rusis, po Evropës. Tash, i kompjutor, nga të dy o kam të dhe pju, që ka për zgjedhje Rusia këto? Po, mendoj që ndëgjova dhe kryeministrin Kovacevski, që është ish kryeministrin, të cilët kanë bashkë qeveris, po sa do kudo është kryeministr, ka informatat, edhe tha, kjo është qesharake, dhe më thonë, nuk ka të boja s'pak, dhe më thonë, me realitetin, sepse shifa që BD-ja është në një kriz, është në një defanziv të thellë, edhe mundohet që këto afera korruptive, soravia, e tjera, dhe më thonë, kretë vijat, ti mbulon me... Edhe kër i ndëgjën ato, me ndonë se Maqenia është në kufime me Rusinë. Kër i ndëgjën Zotin Grubi, dhe më tonë në intervjisat në Shqipëri, duke si kur Rusia e ka bombardu Maqeninë, e ka okupu këto. Mirë po, harrojnë këto që kanë shumë gjashmëri me Rusinë. Sepse 24 vite është Putini, dhe më tonë, në Rusi, 23 vite është Ali Ahmeti këto. Rusia dhe Putini ndërhin në gjytësi, këto ndërhin BD-ja. Rusia dhe Putini, dhe më thonë, balafaqohen me afera korruptive të përdiqme, dhe më thonë, dhe fuqizon oligarkët e saj, e njëtën gjopë e banë edhe Bashkimi Demokratik këndej. Ndërhyre në mediume, e banë Putini, e banë BD-ja. Pra, këto duen, dhe më thonë, atë putinizmin e vetë, pra, ta kamuflen me vlera europiane, po harojnë që edhe flamurin evropian e kanë kështë përdorë për kazinot, për zhvillimin e bizneset e kazinove, për kredite shpeta, për degutukuri devijante. Pra, këto jënë fut në këthetrat, jënë fut në një fush ku nuk dinë si dalin. Dhe kjo ndodhë përshkak konsolidimit dhe fuqizimit të opozitës shqiptarë. Sepse tash ka një opozitë shqiptare që balafaqohet me BD-in në terenin shqiptarë. Pra, ndaj dhe BD-ja hik tash për këti terenin. Sepse jam sut kaluarën dhe më thonë një opozit e përqarë, një opozit e defaktorizume, që është marrë me vetë vetën, që është marrë se cili do jetë i dyti prej tyre, cili do jetë bajraktari asaj pune, cila gjyrë dhe dominoje,
Dhe kjo i ka ofru një komoditet, një pozit konfori Bashkimit Demokratik për Integrim, që edhe si humës të qeverisë me shqiptarët, apo të futet në loja, dhe më thonë, me partit Macedone. Të kryon situata para zgjedhjeve, dhe më thonë, duke u sulmu me partin Macedone, se kush më nacionalist është, edhe më ndej pas zgjedhjeve, dhe më thonë, për të bëjë qeverit për bashkët me ata. E sot, dhe më thonë, partit Macedone po ikin për BDI-s. Po ikin për BDI-s, sepse dhe nuk duhen ta kenë partner, sepse nuk luhen si partner, dhe po miren me korupcionin e BDI-s. Nuk po miren, dhe më thonë, me politika tjera, dhe BDI-n e kanë lënë në terenin shqiptar të miret me Vleni. Prandaj kjo ka kriju shqetësim dhe e humbje e kompasit dhe orientimit pra nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Ju po thoni që BDI-ja s'ka adut më letrën, kartën e nacionalizmit për të luftë? Po e thatë kështoj ju kuptova gabimisht. Shko ku jasaj që ju në quni koncepti qytetar. Nuk shko njëra me të por. Okej. E tani kjo i shkakton disavantaj në raport me opozitën shqiptare? Po. Pse? Pësë është vetëm një subjekt politik që mundet në... Ju e ndëgjova sonte për shqiptarët, për mërsimin e shqiptarëve, jeta e shqiptarëve, faktorizimin e shqiptarëve, kështu e ndëgjova sonte. Thonë që së mundet BDI jemi përdojnë mo, si atë dutë të saj. Nuk shkonë. Nuk shkonë pëse përthoni jo, a nuk shkonë sepse? Po nuk shkonë se në mëndëgjes me Ilie Shaqirin mbromje të dudushin, mbas nesër të DP-ja, mbas nesër të ajë tjetërë. Në më tonë, ajo është legjitime. Po, po, e kuptaj. Edhe mund të apërshëndesa. Ama me shku nuk shkonë? Po, nuk i shkonë, sidomos ati qili pak i zorë prapë këthejë të uniforme OÇK-s. Ta shë, o duhet t'jesh OÇK, sepse fundi-fundi t'ash me partin Rome që ka bo koalicion, është legjitime, si që ndodhë kontradikta me menduin kundër marveshës okrit dhe pro marveshës okrit, dhe nuk e di se që ka del prej asaj. Edhe tash partia Rome mund të ketë elektorat edhe që kanë qenë Branditella. Edhe që kanë qenë Dvram. Po ka në Shtip, në vendbanime tjera, ka Rome dhe më thonë që kanë ra për kauzën Macedone, në uniformën Macedone. Edhe tash si dhe mban BDI-ja, du të mban një tubim të përbashkët, ku du t'i bashkon edhe familjet e dëshmorve, edhe invalidit e luftës, të UÇK-s, edhe në njëtin të vim t'jen edhe Branitella. Të në kontradikta që nuk shkojnë. Pra ndaj, dhe më thonë, unë thamë e ka humbë, dhe më thonë është futnat zalën e gjallë, dhe qdo lëvizje që e bënë, po futët ma thellë. Edhe mund të shkoj edhe më tutje, dhe më thonë, në mënirë indirekte, opozitën shqiptare në ka bashku loja jo korekte e Zotit Ahmeti. Këto ma shpjegoni pak ma mirë. Që ta shpjegoj? Në raport me juve, kom parasysh. Me mu kam ledh votat bashkë në zonë një. Po, sakë. Dhe më ndejë qeverin e ka bua me Artanin, me Bujarin. Okej. Kur ju ka dasht alianca, s'ka pas numra 2016-ën, e ka marrë aliancën pjesë qeverisë. 2017-ën ka marrë një deputet 2 prej anësh, e përzu aliancën për qeverisë. Kur isha e minë, të tojke zëtë Sela nuk du ministrat Burek, abe ato. Ministrën e Burek, Taravari dhe zëtë Taravari. Ose bënë qeveri me zëtën Taravari, me aliancën, mande qeverisë me zëtën Loga, me zëtën Zjadin Sela. Pra, nuk lunë si partner, po mundohet të shkatron partnerin, të përshon partnerin. Kur jo dash alternativa e ka marë, kur si ka dash, i thotë rrinë, edhe pa ministri, ose me një ministri. Rrinë i kujënë? Me, dhe më thonë, pa dhe të pala Macedone. Dhe më thonë, nëse lësë dhe mëja morë guzimin dhe të rrinë fjales për ato 100 ditë, tja bënë kryeministrin Shqiptar, dhe më thonë, këta nuk ndetën fjallë, dhe më thonë, për tja përkrao kandidatin për president Macedon, ose për të bolë listat e përbashta. Kjo ka qenë marveshja që kam... Po dhe Zoti Kovacenski nuk është që e tha që kjo ishte në detaj, se ajo publike e pajtonë me ju. Kur nuk lunë me partnert më një fer, dhe mundo është t'i shkatërësh, mundo është t'u lush pas shpine, kjo është aje mentaliteti tjetërsimi i BDI-s me politikat e grubit dhe tjerëve, që ka orë në situatë BDI-n dhe Ahmetin t'a bënë armik me se cilin. Dhe tjeti i pa dëshirushën për se cilin. Një kuptaj. Tani, kur po flasim për këtë konceptuajen, kemi do mos doshme pa tjetër që t'ju pysim, edhe për në dhënë juve vetë për shkrimin e rolit që do t'ketë për shambull, ose në të vërtet, kryeministri i Kosovës Albin Kurti në këto zgjedhje. Shif, ato që i njohin rrjedhat politike, e dim që faktori shqiptar është i ndërlidhur, është politikë vlazërore. Dhe për të mirë, dhe për të keshë, dhe më thonë,
Po e ti që prej viteve 90-ta, edhe të PPD-n lëvizjen e dikurshme, dhe më tanë është përqa prej Shqipërie, është për krau i PPD-shës atërshme. Ta atërshme. është luftu krau, është luftu, po dhe më tanë është dhonë për kraje, dhe më tanë një rëson. Në vazhdimësi, BD-ja ka pas mbështetjen e PPD-s, AK-s, zyrtare. LDK-ja ka pas një afërsi me opozitën shqiptare. Që është shumë normale. Pra, lajmë duhet jetë pse Vučiçi bëhet me rak për Ali Ahmetin dhe BD-in. Se po i humbë. A jo pse Albin Kurti, ose Edi Rama, ose kush do tjetër, dhe më thonë, kujdeset, ose ka një simpati, dhe më thonë, për politika shqiptare. Një krah politik, po. Tjetra është shkojmë të analizojmë ndryshe. Fillimet e zotit Ahmet janë në Lëvizjen Popullore të Kosovës. Po. Tash nëse një Shkupit, një Kërçovës, ka drejtë të përzihet në Kosovë, pse s'pas ka drejtë i Kosovës përzihet në Maqedoni. Argumenti më me qenë mas 20 vjeç. Nga koha 20 vjeç. Jo, flasë dhe më thonë, nejme të ndërlidh, shemëll në Shkup, në Qajrë, gjysme e familjeve janë, dhe më thonë, me preardhe Kosovarë. Edhe atë gjysme në ka familje Sande, gjysme në ka familje Skande. E kuptaj. Edhe atë kanë simpatit e tyre, dhe më thonë, edhe për vetë vendosën, dykush për PDK-n, dykush për atë tjetën. Dhe ne edhe në të kalurën, dhe më thonë, kemi bashkë vepru në këtë mënyrë. Unë thonë, kur ne kemi drejt të përzihemi, dhe më thonë, andej, për sësë mundë dhe këtej. Kur ne hymë në Open Balkan, dhe më thonë, për të izolu Kosovën. Kur ne, dhe më thonë, themi se nuk duhet të ndalim atë hasmërinë shekullore ndërmjet shqiptarëve dhe sërve, dhe duhet edhe ndërhyme dhe të ndryshimi kufive të Kosovës, pëse s'pas ka drejt, dhe më thonë, zoti Kurti, apo zoti Roma, ti ndimojnë, ose të kanë preferencat të shqiptarët në Maqedoni, se me cilin mund të avancen që është në shqiptarë më mirë. Se fundit edhe në kushtetutën e Maqedonisë, nejmi, definicioni është pjesë e kombit shqiptarë. Pra nejmi pjesë e kombit shqiptarë. Dhe është shumë e natyrshme, se nuk jemi, dhe më tonë, shqiptarë të izolurë këto. Nejmi pjesë ati kombit, deshëm apo s'deshëm, më njërë familjare, më njërë private, më njërë politike, më njërë ekonomike, geografike, ne bashkjetojmë, bashkërëndojmë, dhe këtu nuk shofë asë gjotë keshë. Si pas që është publike, shë nga thënë, roli ti. Përveç kësaj që, u ju dëgjova, është ajo qështja që BD-ja, po thëtë përpërgjit, po e kuptaj. Edhe ju dëgjova me shumë vëmendje. Po të kishtë ndonë bështetje, zoti Kurti, për BD-jin, dhe ishtë shumë normale kjo situatë. Për juve, dhe më thënë, alarmi është se, për herë të parë, BD-ja nuk e ka dhe Kosovën edhe Shqiprinë, dhe të futat në zjedhe me përkrajnë e dy shtetëve. E ka të qeverisë Shqiprisë, nuk e ka qeverisë Kosovës. Edhe kjo kryon i baraspesh fundit, ma normale, dhe më thonë, ma legjitime. Kush mund të mohon që s'ka ndërhyjt, dhe më thonë, po, unë këmë qenë pjesë e BD-jisë. Edhe ne kemi ndërhyjt të zjedhe në Kosovë. Sidomos këtu ma ofër, Elesan, Kaçanike, edhe pak më janë. Po edhe zoti, edhe kryeministrat kaluam, dhe më thonë, kanë artë, në kanë dhonë në prak fushatës, mirë njohje, dhe më thonë, për kontributët që i kemi dhonë në Kosovë. Edhe kryeministri tjetër ka artë, dhe më thonë, ka bo në qajrë të une fushatë për kunder kandidatin tim. Dhe më thonë, Edi Rama në vazhdimësi, dhe më thonë, ka bo presionin e matë që zoti Taravari të mbetet me frontin evropian, që më stashef që ka kërkon popullit, si rezonon struktura dhe antarësia e aliancës për shqiptarët, po me gjdo kush, dhe më thonë, a ishtë vendimtarë edhe për të afut aliancën para 2 viteve në qeveri. Ka pas trijes të përbashët, ku ka qenë edhe partit opozitarë aty. Edhe e kam po presionin e zotit Roma, dhe më thonë, e i dinë edhe muabete që jam po aty për të afut me gjdo kush aliancën në qeveri. Edhe nëse shon pikse retrospektive, e ka qenë momenti kër aliancën ka humbë, dhe më thonë, atë flamurin opozitarizmi në fund të qeverisë, së keqe. Kështu që, si do që tjetë, pra, unë nuk shof asë gjotë keqe në kjo, kjo është një bashkërëndim mbrenda vlazëror, pa cenu, zoti Kurti, dhe më thonë, e mbështet Maqedoninë, e mbështet, dhe më thonë, zhvillimet këtu, për integrimet të Maqedonisë. Mun vjen mirë që e mëllë kër ullëm me politikan të palës Maqedone, sidomos të këto të LSDM-s i takovat, të cilët kanë shku edhe në Prishtinë, kanë taku se janë të majtë dhe bëjnë pjesë në lobëjnë për njëra tjetërën të majtë europiane, dhe ishë krenari për mu, kur e ndëgjoj, dhe më thonë, politikan të lartë të Maqedonisë, se qëfar mendimi kanë për kryeministrin dhe kryetarën e Kosovës, të një shtetit ri,
për inteligencën e tyre, për përgatitjet e tyre, për shkallësitë e tyre, domethënë që janë flasin që janë i shohin, domethënë që janë në superlativ, më mirë se sa sesa në Maqedoni, domethënë jo japin dorën, domethënë që janë më të shkolluar, më të përgatitur. Është një pasqyrë më e mirë për këtë shtet të ri të Kosovës. Dhe kjo është knatësia, dhe më thonë, kur edhe Pala Macedone, dhe më thonë, e vlerëson që Kosova ka një përfaqësim të këtill dinjitos. Okay. Dhe është tjetra, dhe më thonë, që deshtem apo s'deshtem, për momentin është i vetmi shembull, e vetmi a qeveri në region që e lufton korupcionin, dhe është shembull se si luftohet korupcioni. Për këto do e bënë një debat tjetër, por nuk do mund të rëshohem për këtë fat. Me që po flasim për rolin a llogarisni dhe si llogarisni në numra ndihmën e tij për zgjedhjet në Maqedoni. Sepse pyeta për rolin, po thoni kështu ndihma, po. Tani çysh ndihmon Albin Kurti zgjedhje? Ashtu si na ndihmon Kurti ne? Ai ndihmon personalisht, ai ndihmon imazhi i tij, ai ndihmon njerëzit e tij. Kuptoni, kjo është ajo fotografia që po duam të kuptojmë. Po. Domethënë na ndihmon aq sa i ndihmon edhe opozita e Kosovës kompi tjetër. Jo ma larg, dhe ishin Glogjan, edhe Aligo dhe Menduj. Po në Glogjan, sa, e pash. Edhe ka paralemrime që do vinë këtu, edhe nuk shofë një shkatë keqe. Okay. Oshë drejt legjitime që okay. Në kompet politike. E mira është që në Maqedoni mo ka kompe, ka dy tabore, ka pozit, ka konkurencë të ideve, ka konkurencë dhe më tonë edhe të bashkëpunimeve regionale, mbrenda shqiptare. Kjo nuk është e keqe, kjo është dhe më tonë avansim i politikës shqiptare edhe në Maqedoni. Pajtona me ju, pajtona me ju. Po, çështja se tek materializimi i gjithë kësaj. Sepse vim në hapësirën është... kur themi të gjithë, jo, kjo është plani, vetëm Albin Kurti ka plan kundër Ali Ahmetit. Kuptoni, tani zbret këtu debati. Jo, jo. Po këtu zbret debati, tash spim, pas spim këtu zbret në fund. Tash jo Kurti, edhe ti po thjesht, edhe unë, domethënë kryeministri i Kosovës, edhe ku e shef që dikush futet në Open Balkan dhe të izolon, dhe më thonë, okay. I bashkërëndon politikat ma me dëshirë me Serbinë, se sa me Kosovën, kur i shef që të ndërhyn, dhe më thonë, edhe në politikat tjera dhe të dëmton, dhe më thonë, si shtet, pra... është revanshizm atër, shpo thonë. Nuk është revanshizm, dhe më thonë, thjesht, pra, ai nuk pe bën revanshizm për t'i dëmtu shqiptarët këtu, po thjesht, po ndimon, edhe po përkrohet një koncept tjetër politik shqiptar. Po plan s'ka. Jo. Kundër Ali Ahmetit. Jo, jo. Këto po pyesën se do vim këtu, pastaj do vije dita për fatkeq, ashtu e shoh se pa folën për rolin e kryeministit Kurti. Ne lëm hapësirë për shumë zona po. Ka një dallim, domethënë. Ti dëgjoj. Se tash kur flasim për politikat. E para është evidente që shqiptarët në Maqedoni flasin edhe anketat që kanë një përkraje të fuqishme për politikat e Kurtit. Sakt. Për politika që u dhe që kundër korupcionit, për shtetësinë e Kosovës, për ajo që ishtë në Mitrovicë. Në Banjës, surmi terrorist. Në Banjës, surmi me sukses që u dhe që. E dyta, dhe më thonë, e kemi parasysh diasporën shqiptare. Nëse këtu jemi ndarë me kufi, diaspora shqiptare nuk është ndarë, atyja dhe funksionon bashkarisht. Edhe unë e kumë pa që në tubimet e Kurtit, shemull ose vetëvendosjes në Gjermani, në Zvicër, ka ndodhë që gjysma e salës tjetë me shqiptarë të Maqedonisë. Gjysma e donatorëve të janë shqiptarë të Maqedonisë. Gjysma e aty në përkrasve, dhe më thonë, vjenë nga diaspora shqiptare e Maqedonisë. Dhe ne edhe po dumë të ndojmë, nuk ndodhë kjo. Zoti Kurti ka pas shumë mundësi reale për të formu dhe subjekt në Maqedoni, me shumë gjasa, dhe më thonë, edhe të profilohet, dhe më thonë, këtu. Drejt ligjore dhe legjitime ka, se do ishtë vetëvendosja Maqedoni, figurave të ka dalë, po i kemi bashkëbisedu, kemi analizu, kemi thonë, nuk i duhet shqiptarëve të Maqedoni së dhe një subjekt të ri, nuk i duhet një përqarje re, ja kemi elaboru konceptin tonë që duhet të bëjmë dy tabore, duhet të vendosët konkurencë. Të mos e marginalizojmë, okej. Mos i djegmi votat shqiptare. Dhe më thonë, po, shqiptarët jenë ato të cilët dhe përfitojnë votat të djegora, të faktorizohen, të fuqizohen, dhe ka kuptu këtë shumë drejt, e ka ndalë iniciativën për formimin e partisë, ka dhonë përkraje këtu. Ne, nga vetë dëshira, kemi thonë është mirë që të ketë një simbolik, dhe më thonë, kjo përkraje të materializohet, dhe listat e përbashka, të ketë edhe minimum pra një apo dy deputet
që i takojnë vetëvendosjes, që nesër në parlamentin e Maqedonisë, domethënë të ketë një zonë edhe i vetëvendosjes, një zonë ndryshe, një zonë që është një rrezik për opozitën se mund të jetë nesër opozitë e jona, duke i ditë domethënë se si funksionojnë, po mendoj që duhet një vlerë re për shqiptarët maqedonë. Okej. Nga kjo që folëm dim tash. S'po e themi fjalën në fund, fillim se jemi bashkë një orë këtu, po tek numri dhe pesha deputetëve zotrim me gjitjen. Sa prisni ju, se do gjum BDI 20 plus deputetë thon kur ishim bashkë. Të sa prisni ju deputet? Tash 20 plus ajo pun arrogancë, e dyta. Okej. E dyta aty do ket gjithçka po BDI sa do ket, sepse listat po mbushen domethënë me gjithçka tjetër jo me BDI. Edhe do jetë me deputet domethënë të cilët para pëlqejnë qeverisjen, të cilët BDI-a mund t'i mbanë domethënë vetëm nëse o pjesë e qeverisë, nëse o opozitë, shkruani ku doni. Brenda 24 ora domethënë do përgjysmohet ajo listë dhe mendoj do të takojë taborit tjetër, sepse nuk janë aty për shkak qëllimeve të përbashkëta, nuk janë për shkak idealeve. Aty i ka bashku vetëm interesi qeveritar, ndarja e resoreve, ndarja e të mirave domethënë qeveritare, po ajo është domethënë shumë e thyshme, domethënë nuk është me jetë gjatësi. Unë flas domethënë atë që e ndjej, intuita që më thot, a jam i terrenit, domethënë që me 8 maj dhe 24 prill do ndodhe populli. Dhe janë zgjedhje identike si në 2016-ën. Dhe janë zgjedhje, domethënë, me vetëm ndallim që nuk do ketë derdhje të votës shqiptare në Parti Maqedonë. Tri tabore, po do të jenë një. Po dhe janë vota, domethënë, që do derdhen brenda dy taboreve politike. Po? Duke analizuar që ka shumë që shqiptarët votojnë për ndryshim 10 vite, nuk ka asnjë arsye tash kur është bashku opozita shqiptare mos votojnë. Mos vazhdojnë me votë. Pra fitoria do jetë e thellë, ndoshta edhe ne do befasohemi nga ajo. Po nuk dhe jenë vota 100% për vlenin. Ma te për dhe jenë, ashtu si që ishën 2016 në vota anti-Gruevski, tash dhe jenë vota anti-BDI. Që ne si vlen duhet të avem gishtin kokë dhe të mendojmë se si mund t'i mbajmë atë vota në tarmen. Sepse kjo dhe të regon që votu si dhe qytetarit të ullë dhe të ngritë. BDI-a këtë ka haru. Dhe kjo dhe jetë përësi edhe për këta që duhet të definitivisht pra të kalojnë në opozit dhe të reformohen, për dhe të përësi edhe për ne që mos harojmë se ashtu si në ngritjen mund të në dhe të në arzojnë. Votu si të atë birdita, votu si të atë ditën e mi, si kur e përstritëm në medjave. E përmendit opozitën dhe harom ju pytë. Qasja ju nda e opozitës dhe përmendit qështjen më falni, opozitës, diasporës, djeshta më thonë, kërkë indjesë, se di pëse mbetin kry. Për qështjen e diasporës, është të vërtet nga jo që kemë pa në zgjedhjet në Kosovë, që ka arritur vetëvendosja dhe në krye të saj zotri Kurti, që të imobilizaj në një masë, sa që numrat nuk i ditë sakt, mund t'jen 100.000, mund t'jen 150.000, mund t'jen edhe 50.000 vota nga diaspora, që ka bërë një dalim shumë të madhë. Ka analize që në 210.000 vota nga diaspora që ka në zgjedhjet e Kosovës, por juve në numra, po shofë që e kene analizu dhe të bimet e vetëvendosjes, dhe po përmeni që gjysma e tyre, kur ishen në të bime, mund të kene qenë edhe shqiptarë tuaj dhe të minë nga Maqedonia. Tani, si do e bëni juve, kur për shanon për të votu në diaspor, a fati ka kalu, ka shumë pak, njerës që në registru nga, gjithaja diaspore jonë, për fatket se dhja jonë 2000 nuk janë, po se dhe së përdu me më marë, si shkas, publikisht për të thonë këto, po këto e numra. E para, dhe më thonë, nuk duhet të arrim kontributin e diasporës në gjitha proceset kombëtare. Dhe nëse ish Jugoslavia, dhe më thonë, ka depërtu shqiptarët për t'i largu në diasporë, u këthi bumerën nga e diasporë që me procese politike, me financim, me armatim, me ide, me lobim, dhe më thonë, gjitha këto kanë qenë merite diasporës shqiptarë. Me vetë financim. Dhe nuk duhet të arrim që numri diasporës edhe është rritë. Nuk duhet të harim që më diaspora shqiptare nuk o vetëm kraj punës. Diaspora shqiptare dhe më tonë atje është shkollu, është integru. Diasporën shqiptare e ki sot në politikën evropiane, në politikën amerikanë, e ki në për sistemin ekonomik dhe bankar dhe më tonë evropian dhe amerikanë. Pra, diasporën duhet të shohim më edhe si potencial ekonomik, financiar, intelektual, për lobus. Se jo në lista zgjedhore, se jo. Se jo.
Dhe ne, siç përmenda, pra me projekte konkrete, atë që përmenda, nëse e realizojmë projektin, atë që elaborova, duhet një mundësi për të kthy në investime serioze. Okay. Ta kenë një mundësi më tepër. Mendojmë se duhet ta kthejmë atë promotorët ekonomik që kanë qenë nëpër ambasada, nivelin ambasadorëve, por që janë marrë me investime, po jo me djemë që diqojmë prej këtu atje, edhe vajza, po me djemë dhe vajzat të shkulluara, dhe më thonë të diasporës. Nëse duhet ketë promotor ekonomik në Zvicër, ai duhet jetë, domethënë, një shqiptar i Maqedonisë, i shkolluar në universitetet zvicrane, që e njeh biznesin zvicran, që e di komunikimin e kom atlet, që mund të jetë më produktiv, domethënë, për sjelljen e investimeve të zvicrane, gjermane, austriake, domethënë, këtu te ne. Pra ne duhet më të kalojmë ato folklorizmin, duhet të kalojmë në një fazë ku duhet ndërtojmë ura institucionale të bashkëpunimit me diasporën shqiptare. Dhe që si arish, kur në këtë migrim alarmant që ndodhë, dhe më thonë, në Maqedoni, sidomos në Likov, për momentin, shef të shtabit, pra në Likov, kam, dhe më thonë, Zotin Veseli, i cili është i shkolluar në, dhe më thonë, është i Likovës, jeton në Zvicër, është djali i ri, i shkolluar në universitetet zvicrane, doktor i shkencave dhe është kthye dhe po bën punën e shefit shtabit në Likov. Pa prapë po mundohemi ta rikthejmë shpresën e të rive, domethënë motra e tij është kthye dhe po jeton këtu, ndërsa ai ka marrë përsipër, edhe pse nuk e njeh deri në fund mentalitetin, pra ta bën shefin e shtabit, nëse pse jo, domethënë edhe mund të jenë këto djem dhe vajza edhe pjesë të qeverisë, pjesë të parlamentit, pjesë institucioneve tona. Ama këto këtë tani mundet pse jo të jenë ose të njëjta si kur ka po, pajton. Se dha shembullin në Likov. Po kjo pse jo i bie që mundet të mos jenë. Jo. Se nuk është do, plan. Do jenë. Tani, prandaj edhe pra, duhet të ikmi më vetëm folklorizmit, po duhet të ndërtojmë rrugë institucionale të bashkëpunimit, sepse kjo botë, domethënë, inteligjencës artificiale, kjo botë më ku edhe gurbeti nuk e njeh. Pra ne familjet komunikojnë shumë më shumë online brenda ditës, domethënë fluturimet janë më të shpeshta, më të lira, domethënë komunikimi është më i lehtë, pra mund të hapen edhe biznese që pa shku në shtetet europiane, pa shku në shtetet që shpëndohet, domethënë. Po, shërbimet edhe këtu. Pra mund të hapen asnjë mundësi, domethënë, që dhe të mirën e vendlindjes dhe diasporës. Çka konkretisht do, po e thonë pa tek lef, do i ofroni opozitës? Do opozitës prapo në mërgatës tonë, diasporës tonë, çfarë do i ofroni? Se do shkoni, besoj, duke dëgju, duke folë, jo, për mamë, mërmenë që do shkoni pa tjetër. Përmenda ide konkrete, dhe më thonë promotorët ekonomik, që të shkënë në ekonomik? Janë një loj ambasadori ekonomik, ambasadori, dhe më thonë, me privilegje, me status më ato. Dhe në kalumën kam pas dhe kam pas një loj suksesi, po më mendoj që dhe shumë më e sukseshme edhe për shtetin, edhe për vendbanimet tona, nëse do janë djem dhe vajzat të shkulluara atje. Që e njojnë gjuhën e tyre, e njojnë mentalitetin e tyre, shumë më ndryshe i percepton dhe i akcepton, dhe më thonë, një biznismen zvicran, austriak, gjerman, kur i vjen, dhe më thonë, një ri i mentalitetit dhe rrethit aty, tjetra është, domethënë, ato mund të na sjellin edhe politika të suksesshme, praktika të suksesshme, sepse sot janë pjesë e komunave atje, janë pjesë e parlamenteve atje, domethënë mund të na hapin shtigje dhe perspektiva krejtësisht të reja. Ça presni me dëgjupi ty në kur shkoni atje? Shumë të cishpi vës. Hallet në teren i dim sikur ju ashtu edhe. Tash unë atë për ato hallet do flas më shumë më në detaj në kohën e fushatës sepse do zbresim në teren. Akomodimi kërkesave atje, kuptoni, po flasim për një Likov, kthehemi në Haraqin, kthehemi në Hasanbeg, shkojmë, ku doni, gjithandaj kur shqiptarët hallet nuk janë në politikën e madhe, sa janë në çështje shumë praktike, elementare, kanalizim, ujë. Po s'folim pastaj për mbeturina, largimi ty në që është problemi gjithanshme në Maqedoni. Për diasporën, flet? Po, sakt. Ti jemi sigur. Që akomodohen kërkesat e ty. Takimet e politikanëve janë shumë më sikletshme me diasporën. Po. Sidomos, do më thonë, këto që janë pjesë e pozitës, po edhe për ne, sepse, do më thonë, ne jemi pjesë e politikës, edhe ne kemi përgjëtësi. Qeverisë një komunë, no? Përgjëtësi, edhe pytjet janë shumë matë sinqerta, shumë matë drejtë për drejta, sepse ato nuk mund të kujzësh. Nuk mund, do më thonë, nuk varën asë përpunësim, nuk varën asë ekonomikisht, nuk varën asë politikisht, thjesht ato e duen të ashojnë vendlinjen më mirë.
Dhe mendoj se për shkak kontributit që kanë dhënë vendi vazhdimësi dhe kontributit që i japin, domethënë, mendoj se nuk meritojnë ato që kur të vinë spaku, domethënë në kufi të presin me orë të tëra, domethënë. Nuk meritojnë domethënë për një dokument të thjeshtë, pra si pasaporta, letër njoftimi apo dukasi, të presin në radhë. Nuk meritojnë domethënë një çështje dhe një trajtim të tillë, domethënë me krejt ato merita dhe kontribute domethënë që i kanë si diaspor, sepse dhe fundi-fundit kërkesat e tyre më tepër janë kërkesa për të mirën e qytetarëve këtu, për të mirën e vendbanimeve këtu, vetëm se duan ta shohin më mirë. Po sepse në pak kushtzuar kanë kërkesën lindjen e tyre, sesa që ju duhet realisht atyre domethënë si nevojë personale. Si nevojë personale. Para se të mbyllim, çka pas zgjedhjeve zoti Mexhiti është një çështje shumë e madhe që është përtej asaj se kush do të qeverisë, ajo ka të bëjë me ndryshimet kushtetuese, se jashtë 60 votave kërkohen 2 të 3 etat. Çka pas zgjedhjeve? Pyetja esenciale. Pra, pas zgjedhjeve, domethënë definohet tek ne, janë të padiskutueshme, domethënë çështja shqiptare dhe çështja e integrimit. Okej. Domethënë të dyat lidhen me ndryshimet kushtetuese. Po. Ashtu. Hajtu. Domethënë nuk pretendojmë të jemi me çdo kush pjesë një qeverie e cila do ketë problem me avancimin e çështës shqiptare dhe me domethënë me ndryshimet kushtetuese. A ma shpjegoni çfarë? Dhe orientimin integrues. Po thoni që synin qeveri pa u zgjedh kushtetuta, pa u zgjidh problemet që lidhen me kushtetut. Është e saktë kjo që thash apo nuk është? Qysh e kuptova zy që thash? E thash këtë, domethënë, po ne nuk do flasim 4 vite që do ndryshojmë kushtetutën. Po dhe fatmirësisht për vlera, shumë. Për vlera europiane, a vazhdimisht domethënë bëjmë korrupsion, bëjmë domethënë shkelim të keq përdorim flamurin evropian për dukuri negative. Po, dhe vazhdimsi 4 vite këto kanë luftu për ta pas 61. Kam folur për 80-in, domethënë vazhdimisht domethënë interesin nuk e kam pas interesin strategjik të qytetarit dhe shtetit dhe të integrimeve, po interesi vetëm i BDI-s dhe i kësaj qeverie ka qenë, domethënë si të mbijeton kjo 4 vite kjo qeveri, domethënë për në funksion pra të tyre dhe familjarëve të tyre dhe jo në funksion të qytetarit. Të ndryshimit kushtetutës. Pra, ne pretendojmë që ndryshimi nuk do jetë vetëm ndrimi i tyre me ne, po do jetë një ndryshim edhe në qasje, ndryshim domethënë më pragmatik, praktik, edhe sa i përket problemeve. Pra ne do dalim me zgjidhje konkrete, edhe sa i përket infrastrukturës, siç e thash, do dalim me propozim konkret edhe sa i përket decentralizimit që ka qenë shtyllë e rëndësishme me marrëveshjet e tokës, ndërsa sot Maqedonia është vendi më i centralizuar në region pas Kiprës. E pres me pardurim me pa që për diskutuar shumë në detaj se çështë do të bëhet. Çështjen e arsimit, çështjen e shëndetësisë, çështja këto me propozime konkrete dhe të realizueshme dhe jo vazhdimisht të mbulohemi domethënë me flamurin evropian, me muhabetin e madh të integrimeve integruese, apo tash se do na ruajnë këto nga agresioni rus, a faktikisht duke realizuar gjithçka që i ngjan Rusisë dhe shteteve diktatoriale. Atëherë është drejt për të thënë që pa ndryshuar kushtetuta s'ka qeveri. Po nuk ka alternativë tjetër. Do të thotë kjo është sakt. Nuk ka alternativë tjetër, do të thotë. Nuk ka alternativë tjetër kushtet. Okej. Për të realizuar këtë, sikur juve gjithë neve dim që duhen 80.000 vota, përpaksa nuk thash 80.000 vota, lart qofin pas 80.000 deputet. Po 80 vota zotri Mexhiti. Do pajtohem se kjo në një zgjedhje. Pajtohem që i duhet një qeveri që do siguron 80 deputet për ta ndryshuar kushtetutën dhe atë nuk duhet një herë, duhet 2-3 herë të intervenohet, domethënë. Në kushtetutën e Maqedonisë. Duhet të hapen dhe mbyllen kapitujt, domethënë për integrimin evropian. Po. Duhet të luftohet, duhet të luftohet korrupsioni, domethënë që është zhvilluar brenda këtyre viteve. Duhet pra të apo nisëm nga ajo që thatë juve, pra thatë e bëtë prioritet mbi prioritet ndryshimin e kushtetutës. I duhet një qeveri e cila do i përvesh krahët dhe do ketë mjaft punë në 4 vitet e ardhshme. Domethënë juve sinin qeveri për të bërë numrat, por hinin qeveri për ta ndryshuar kushtetutën. Është kështu. Po. Nëse nuk ndryshohet ta shkojmë prapë në zgjedhje apo kemi një qeveri e cila unë jam optimist, do e kemi katër vjet. Jam optimist që do bëhet të realizohet që në Maqedoni të ndërtohet një qeveri orientuar drejt vlerave evropiane, drejt ndryshimeve kushtetuese si alternative vetëm për qytetarët dhe mendoj që vleni do jetë faktor determinues bashkë me faktorin ndërkombëtar në këtë drejtim. Në sigurimin e 80 votave të qeverisjes. Wow, po interesant. Wow, po interesant. A është kjo arsye pse a na jepni një dozë të optimizmit që të kemi edhe neve që thoni që kjo qeveri që do prodhoi
zgjedhjet e 8 majit do të jetë ajo integru për integrimin evropian edhe që do të ndryshojë kushtetutën. Ku te bazojmë neve? Shumë më se shpjegoj, po po thoni do jemi jam optimist se kjo çeveri do të jetë. Do më thonë, nuk kemi dilema që prioritet, mbi prioritete, i vlenit dhe, do më thonë, për ju, integrimi i Maqedonisë në Evropë. Keni dilema që vëmëroj fiton zgjedhjet ajo? Në basë anketave, do më thonë, relevante, shifo që duhet të fiton, mirë, po kjo është fushat, mund të edhe ndryshojnë gjërat, do më thonë, po ne nuk jemi shumë, nuk lodhime me atë qështje, ne jemi të përkushtuar një program të mirë, një platformë të mirë, të listat të mira, tek fitoria, dhe më thonë, në kampin politik shqiptar, dhe si fitimtar, mandej dhe ullimi, cili do që i fiton zjedhët. Që i fiton zjedhët nuk kodrë. Po përshë kështu, sepse vëmëra, po insiston që me BDI në zbët qeveri. Pak të, jo me këtë garnitur, me garnitur në kalumit, para kalumit, gjithë mund për nëzjerën, do, do. Një loj kalkut që po do të me deshifru, me kuptu drejt, se po është dy kuptimshe. Po, mendoj që ajo është ma tepër ka të boje me ma të perceptimin cila VMRO, për shkak afërsisë BDI-s me VMRO-n e vjetër, me Nikola Gruevskin, me Sasha Mjalkovin, me ndimën për tik, me ndimën që deshën për ta rikëthy këtu, me kodin zjador që e ndryshun për t'ja falë vepra, dhe me thonë 70% të veprave të Gruevskit dhe klikës së ti, dhe të Mjalkovit, dhe shumë indikator tjerë, bëndo me thonë e ka kryuat ndarje në dërmjet BDI-s mrenda VMRO-s. Tani, vija të kuqa për në numroni për koalicionin i cili do prodhohet mas të majtë. Se thatë, pa u bo kjo, po ajo, qëka është vije kuqe këto të kjove? Pa u bo kjo, nuk ka koalicion. Interesi shqiptar, kauza shqiptare dhe kauza integrimit janë dy vijat e kuqe për ne të bo pjesë e qeverisë së arshme. Kjo nuk kupton dhe më tonë që du të akceptohet marveshje Ohrit, marveshje Prespës, du të ketë vullnet për ndryshime kushtetuse, për të fut Bulgarët, sepse janë kusht, dhe më thonë, për të ardhmen e këti vendi. Për integrimi. Edhe normal për të rishërtu pozitën e shqiptarëve të cilët më nuk janë të jetër për simbolik, po janë të jetër për përmesim, për investime, për zhvillim, për të ndjejë, dhe më thonë, ato që i zjetë në qeveri, që janë në funksion të qytetarit shqiptarë, të arsimit shqipt, të shëndecis shqiptare, të ekonomis shqiptare, biznesis shqiptare, kështu më ratë. Nga koalicioni opozitarë shqiptarë, që në fërënderoj shumë për kone tina, në këtë kushte. Kryetarjo prifte mbarë, atë shojmë. Faleminderit për ftesën. Shojmë dhe nga do të shkojmë. Ne se mbrëma, zonja zotri, jemi bashkë me zotrim Zjadin Sejla për të kuptu se dhe ai, si do të cilët me frontin evropian që dhe ofertin e zotrit Ali Ahmeti. Dhe nëse në një eventualitet apo jo, është shefë vetë, ndoshta dhe ofër vlenit se për vlenin, do i ka dy të hapëna, po jo, zëtëri me gjitje? Ne nuk e kemi mbyllë, dhe. Nuk e kemi mbyllë, asë njështë. Mirë, edhe këtë... Jo vetëm për atë, po edhe për grupe tjera politike, dhe me thonë, grupime, për intelektual pavarë, për organizatëja qeveritare, për se cilin ajtë që i donë ndryshimet dhe rotacionin politik në të shqiptarët në Maqeni. Respekt, mbyllën këto, mi mbe që zonë zëtëri shimë nesë mbrëma. Pandej shumë për vëmanja, pandej shumë kretarë, se mikrofona si kom vjerë, ta mund të politikë dhërë, pandej shumë kretarën.